Presidenciali Gjergj Ndreca është i njohur për reagimet ekstreme ndaj qeverisë. Në mënyrë të vazhdueshme ai ka këmbgulur për të përfituar dëmshpërblimet e viteve të burgut. Kujtojmë Gjergj Ndrecën mbi kalin e Skënderbeut në qendër të Tiranës, por dhe reagimet e tij kundër Berishës dhe deputetëve si Ilir Usmali para kuvendit. Emri Gjergj Ndrecës u bë i njohur fillimisht në 16 shkurt të këtij viti, kur ai gjuajti me grush deputetin Usmali, teksa ky i fundit po hynte brenda në kuvend. Në fillim të qershorit media nxorën sërish në sken emrin e Gjergj Ndrecës, ndërsa u raportua se ai kishte rrahur në rrugë avokatin Agim Tirana për të ardhur te protesta më ekstreme ajo e 9 korrikut të këtij viti, kur ky njeri hipi në majt të kalit të Skënderbeut në qendër të kryeqytetit dhe prej aty kërcënonte se do vetë sakrifikohej që bashkëvuajtësit e tij të merrnin të mshpërblimi për vuajtjet e diktaturës. Dhe së fundi në 13 shtator, kur tre të përndjekur me protagonist sërish Gjergj Ndreca qelluan me Miell Berishën, teksa ky hynte me automjetin e tij në kuvend. Është Gjergj Ndreca që akrej se do rritet çdo deputet apo ministër që shite në podiume televizive të flasë për mrekullitë ekonomike që po kalon Shqipëria. Është ai që flet lart e poshtë për vuajtjet e spaçit, për komunistin Sali Berisha siç e quan ai, për skamin e ish të përndjekurve të ripërndjekur. Është ai që shkon deri më dej në redaksitë e televizioneve dhe gazetave për të rrëfyer sagën e jetës së tij dhe për të kërkuar vëmendje ndaj mashtrimit dhe dëmshpërblimeve. I shpallur armik Gjergj Ndreca, duket se edhe pas 10 viteve burg në spaç dhe çavbari, ka mbetur po aq i varfër dhe i pashpresë. Kalvari vuajtjeve të Ndrecës ka nisur që në moshën 20 vjeçare, kur ai dënuar nga ish regjimi me 20 vite burg pas një tentative për arratisje.